Ndërkohë bëhet me dije sipas medias, por dhe sipas vetë zotit Berisha se atij i është hequr emërtimi non grata, megjithatë ai thotë nuk kam qenë kurrë non grata, të tillë më quajtën kundërshtarët, sanksioni im ka qenë viza, por kam patur komunikim zyrtar. Pas lajmeve se Sali Berishës ju hoq non grata, kreu i PD-s në një komunikim për gazetarët tha se kurrë ai nuk ka qenë non grata, por ka patur një sankcion për vizë. Sipas Berishës, ai ka pasur një komunikim zyrtar, ndërsa theksoi se unë u ktheva. Berisha tha unë kam patur komunikim zyrtar, ajo që mund të them është se u ktheva. Sali Berisha nuk ka qenë kurrë non grata, ka patur një sankcion, vizën. Kundërshtarët e mi e quajtën non grata, por dhe unë nuk e kundërshtova. Ka qenë një ndalim hyrje në SBA. Sot u them, u ktheva. Pas raportimeve në mendja për heqjen e statusit non grata ndaj liderit opozitës, Ambasada e Shtetit të Bashkuar në Tiranë nuk ka preferuar të komentojë ndryshimin e statusit. Të pyetur në lidhje me këto pretendime, ambasada nuk dha koment dhe referoi çështjen Departamentit Amerikan të Shtetit. Dash nuk ka bërë publik asnjë vendim të ri zyrtar.